Hurma rabie plus lëngshege, kombinimi që zhbllokon arterjet dhe forcon zemrën. Kombinimi i shegës dhe i hurmave të arabis me fara është një kombinim perfekt për të parandaluar bllokimin e arterieve. Kjo është një përzierje e cila mund të zvogëlojë forcimin në zemër me 33% dhe redukton yndyrën e depozituar me 28%. Sipas një studimi thuhet se një gotë me lëng shege mund të përmirësojë shëndetin e zemrës. Ky kombinim i lëngut dhe frutit mund të mbrojë kundër sëmundjeve të zemrës dhe goditjeve në tru. Shega dhe hurmat e arabis përmbajnë antioksidant, të cilët zvogëlojnë një proces të quajtur arterioskleroz, ku arteriet bëhen të vështira për të bllokuar dhe depozitat yndyrore reduktohen me rreth 1/3. Nëse njëra prej pllakave pson shkëputi, atëherë ajo mund të formojë piksje të gjakut që mund të bllokojnë furnizimin me gjak të zemrës, duke shkaktuar në këtë mënyrë një sulm në zemër. Shkencëtarët që kanë provuar formulën vun re se njerëzit me rrezik të lartë për problemet e zemrës, por edhe njerëzit e shëndetshëm mund të përfitojnë nga pirja e gjysmë gote lëngshege në ditë së bashku me kombinimin e tre hurmave të arabis. Hurma arabe. Hurma e arabis konsiderohet si minier vitaminash, për shkak se përmban kalcium, hekur, magnez, sodium, squfur, klor, vitaminat A, B1, B2 dhe D. Kjo përveç glukozës së lehtë dhe të thjeshtë në përbërje. Çdo 16 gram hurma përmbajnë 318 kalori, kundrejt 315 kalori që kanë 100 gram mjalt. Hurma shërben si ilaç natyral dhe te anemia, dobësimi përgjithshëm i organizmit, gjendra tiroide, dhimbjet e barkut, si dhe në lehtësimin e lindjeve normale te gratë shtatzana. Hurmat janë një burim i shkëlqyer i hekurit për shkak të përmbajtjes së luteinës dhe zeaksantinës. Hurma quhet dhe vitamina për sy. Në rastin anemisëve prohet kështu. Mjekimi me hurma ku çdo ditë konsumohen 6 deri në 15 kokra të pjekura rreth 1 orë para ose pas ushqimit, për 15 ditë deri në 25 ditë.